Një raport i ri tregoi se muaji i kaluar ishte qershori më i nxehtë në rang global, edhe temperaturat e sipërfaqeve në oqeane prekën nivele të reja të larta për të tretin muaj radhazi. Korriku po vendos rekorde të reja gjithashtu. Paralajmërime për të nxehtin përvolues janë kudo. Shkencëtarët thonë se Europa po përjeton temperatura ferri, dhe tani NASA parashikon se viti i ardhshëm do të jetë edhe më i nxehtë. Mendoj se njerëzit po ndërgjegjësohen. Kjo është tepër e rëndësishme. Një studim i fundit tregon se rritja e temperaturave po shkakton rreth 1 miliard dollar shpenzime për shëndetësinë çdo verë, pa përmendur koston e lartë të energjisë, zjarreve dhe kulturave të humbura. Mbetet vetëm një shenjë vjetër, është një zjarr në domate. Shkrumbimi i domateve dhe mollëve është më i keq. Nëse ne nuk do të kishim mbuluar të gjithë këto pemë dhe ujitur ato 3 herë në ditë kur pati thatësirë, shumica prej tyre nuk do t'ja kishin dalë. Shkencëtarët thonë se edhe hapat e vegjël mund të ndihmojnë, si shishe të riciklueshme apo ecja në vend të lëvizjes me makinë. Nëse punojmë shpejt dhe fort gjatë 7 ose 8 viteve të ardhshme, patjetër do të jemi në gjendje të ndalojmë që klima të bëhet gjëja dominuese që me të vërtetë shkatron mjedisin dhe ekonominë tonë.